Na jemi kohë disa ushtarë këtu që jemi kohë matë hershëm, po asë një mi karikatur, katër karikatur armatim, municion si ka bëtë. Dhe të lufta ka zdo 30, ka qene pa moshme me katër karikatur ti me liftu 30. Pasaj rrugë të në kohë të mbyllën, nuk ke shumë edhe shpresa që furnizohëm shumë shpejt. Mirë po, fatëbarsisht, ndodhe reorganizimi, dhe aja luft neve në dha një hëvë, një motiv, edhe u përshirë gjithë Kosova në luft, pasaj fillon edhe furnizimi me armatim për ishëm një, po ka fillu pak ma vonë, po njerës edhe me armë dhe vetë ato që a kishën, këtu ka qenë adresa e brigadës 314 në Tilazit, po në Tilazit, të kanë pas adresën gjithë ushtarët e tana pika, ose atër si pika e në thirë, deri ma vonë kërë bon reorganizimi e njësive nivel shtabit përgjëshëm, atër në atë ku Femila Drogësi, ose gjithë komandant i brigadës, i Lazi ka qenë zavendës komandant. Me ramjën e Femis, Ilazi u zgjedh komandant brigade. Edhe po du më thoni diçka se zgjedhja komandantit në atë kohë, pavarësisht i cilës do njësi, nuk ka qenë privilegj, ka qenë përgjegjësi, ka qenë sakrificë. Të përgjësi. Pas parasysh raportin me forcat sërbe edhe me tonat. Të më ku përgjegjësi i mohë, nuk ku privilegja. Se është dashë me menagju, ushtarët për shemëli një stikam që i ka qitë ushtarët me një kalash, me prit armikun, me tank, me tëp, me minahez, është dashë me prit vit frontit ato. Edhe që ka u kohë një karakteristikë të ushtria shqiptare e Kosovës, që nuk e kam pasur ushtri tjera. Gjithmonë komandantat e në kohën vinë e partë frontit. Kështu ka qenë edhe Ilazi, pra nuk ka qenë aji cili si e ka organizu strategjinë me një varforme të balavacimit edhe të qëndroj prapa, tjertë janë? Jo, se komandantat kanë qenë vitë parë për me motivu ushtarë, se në fundë-fundit edhe ushtarë të fitëshin i vetë besim, kërë po ka komandantit në vitë frontit. Edhe jo rasisht për shumë dhe në vratë dy komandant brigadës 114 Femija dhe Lazi. Kjo ka ndohet të nasë, sepse kemi qenë ushtri vëndetarë në fundë-fundit. Edhe i Lazi vetë ka qenë modest, ka qenë i afert me ushtarë, asë njëherë nuk, mesin e ushtarëve nuk ka dorësht ushtarë më një inferior në dajtina, po ka qenë, po thuj se i barabartë, pa nërësirë se dikush e dorësht me u theqë, u dorësht me kohë një komandant, po stilën e ka po stilën, në qatë formë ka.